Teknikat e shkrimit të teksteve argumentuese. Si të shkruajmë një tekst argumentues? Paraqitja e përgjithshme e temës, problemit. Në një tekst argumentues, para se të paraqitni tezën, është mirë të bëni të ditur lexuesit problemin që do të trajtohet. Hyrja duhet të përmbajë një përshkrim të përgjithshëm të temës, në të cilin të paraqiten disa detaje dhe aspekte që mund të jenë të dobishme për të bërë të ditur tezën tuaj. Teza Paracit një tezen duke së me detaje opinionin tuaj. Kur bëhet fjalë për një problem të shtruar nga dikush tjetër si që ndodhë në temat shkollore, duhet të analizoni me kujdes anët pro dhe kundrë të tezave të ndryshme dhe të vendosni se cilën tez do të bëni tuajnë e do të zhvilloni mëtej. Argumentet në dobin tuaj. Paracit një të gjithat të dhe argumentet e favorshme duke nënvizuar lidhjen që kanë me tezen tuaj. 2. Sigurohuni një për vërdetsin e dënave dhe saksin e provave të përzjedhura dhe paracit një argumentet në mënyrë të tijilë që e curia arsjotimi të uaj të jetë e qartë për të ose ledzusin. Teza e për kundërt, 1. Në këtë fazë, teksi argument uaj duhet parashikoj idet dhe mendimet që kundështojnë tezën të uaj dhe të parapërgatit në argumente për të rëzuar ato. 2. Jepen argumente në favor të tezës së për kundërt për diskutuar argumente që kundërshtojnë tezën tuaj dhe mbështesin tezën e përkundërt, përdorni teknikën e kontrastit. Shpërbëjeni tezën e përkundërt në disa pika, pra vende dhe hidhini një poshtë njëra pas tjetrës duke i kundërshtuar të dhënat në dobin tuaj. Arsyetimi logjik merr më shumë vlerë në këtë mënyrë. Përfundimet, pasi keni hedhur poshtë argumentet kundër, ripohoni tezën tuaj në mënyrë të përmbledhur duke u mbështetur në pikat e forta të vetë tezës. Karakteristikat gjusore, burimet shpreset të gjusë për të bindur marsin e mesajit. 1. Ti kushtohet vëmëndje marsit mesajit për mes analizës së detajuar të karakteristikave të ti, si mosha, kultura, karakteri, interesat e tjerë, në mënyrë që të përzidhet struktura, argumentet, leksikumi për shtachem dhe të mbajt i gjallë interesi i ti. 2. Ti kushtohet vëmendje roli tuaj si dhënës i mesazhit. Me modesti, ju duhet të mbështesni çdo mendim me shprehje të përshtatshme gjuhësore. Opinioni juaj nuk është kategorik, ndaj mund të përdorni shprehje të tilla si sipas meje, siç e shoh unë, siç e mendoj unë e tjerë. 3 të përdoret leksik i mirë orientuar është e përshtatshme të përdoren fjalë pozitive në thojza për të paraqitur tezën në thojza negative kur paraqiten mendimet kundërshtuese. 4. Të përdoret koha tashme si kombi zotruese e foljeve në përdorim. 5. Ndërthurni shprehjen e mendimeve me, me sekuenca të llojeve të tjera tekstore, përshkruese, paraqitse, rrëfyse, me funksion bindës, me funksionin bindës më sakt për të krijuar një lloj atmosfere për të fituar vëmendjen e dëgjuesve. Pika tjetër, prania e konektorëve të shumtë ndaj foljet, lidhjeve dhe lokucionet që tregojnë dhe sqarojnë argumentin. Në tekstin argumentues ndajfoljet dhe lidhjeve të shërbejnë për të krijuar marrëdhënie, një kundërshtuese me lidhjet, por pavarësisht megjithatë ndërsa në anën tjetër e tjerë. 2. Demonstruese identifikuese në fakt me pak fjalë në përfundim e tjerë. 3. Shkak efekt, kështu pra që pra për këtë arsye në përputhje me rrethanat e ndonjë tjetër dhe e fundit fare të vazhdimësisë kohore që shprehet me në fillim, pastaj, pas kësaj si rezultat, më në fund. Reklama, reklama gjithashtu është një tekst argumentues që shpjegoj dhe këtë mënyrë një oftim publik që bëhet në radio, në televizion, në stenda për të bërë të njërë një malë një, mal, një shfaqit teatrore. Gjithashtu tërsia e botimeve e filmave që bëhem këtë qëllim, afisha, plakat, e tjerë janë forma të reklamës. Reklama paracet mesajin para përdoruesve potencial dhe para përdoruesve aktual, me qëllim që të nxjisë me çdo kusht të blejnë prodhimin e reklamuar apo të përdorin shërbimin e ofruar. Një nga karakteristikat e saj është përdorimi i imazheve të thjeshta plot jetë dhe plot ngjyra, të afta për të rrëhequr vëmendjen e personave rreth prodhimeve ku tekstet reduktohen në pak fjalë, të ashtu quatura slogane, fraza të shkurtra por me efekt të sigurt ku nuk ju nevojitet shumë për shkrimi i produkteve Në to nuk dihet shumë nevoja e prodhimeve dhe shërbimeve në krahasim me kënaqësinë dhe emocionet që sjellin këto prodhime të reklamuara. Reklama studiohet kryesisht në dy fusha. E para që lidhet me fushën e marketingut dhe e dyta ka të bëjë me studimin gjyqësor të servirjes së produktit. Reklama është tekst argumentues që 1 një, Ngjall interes me anë të elementeve të ndryshme si slogani, ngjyrat, imazhet e tjerë. 2. në dukje aspektet pozitive të objektit. 3. Përdor figura retorike. 4. Ka funksion bindës dhe 5. Tërheq vëmendjen e konsumatorit. Në të përdoret për emri ti dhe ligjërimi është i drejtë për drejtë, konfidencial, me batutat të shpeta dhe me fjalë të reja që godasin mi fantazinë e konsumatorit, mënyrë që produkti i ri të dallojë nga produktet e mëparshme. Shembul i një reklame. Si të kemi flok të bukur dhe të shëndetshëm, Një djetë e shëndetshme për flokët tuaj. Një djetë e kulibruar është mjafte dhe mëzdoshme për të pasë për flok të bukur dhe të shëndetëshëm, edhe pse shpesh vetëm kjo nuk mjaftonë. Mirëmbajtja e flokut është gjithashtu shumë e rëndësishme. Nëse keni probleme me rënien e flokut, fillimisht kushtojini kujdes ushqyres së shëndetshme. Një dietë e pasur mundson furnizimin me lëndët ushqyese. Dietologët sugjerojnë si dietë për flokët përdorimin e kumbhllave, fasuleve të kuqe, bajameve, si dhe lloje të tjera drithash dhe frutash të thata që tretën let. Për një rezultat edhe më të kënaqshëm, përdorimi shampordorim, falni, shampon dhe kapsulat x. Kapsulat x përmajnë gjitha lëndë e nevojshme me për flok të shëndetshëm nga rranja deri në maj, si ekstrakt meli, vitamin, B5, biotin dhe aminoacidin lë cistein. Nëse merni një kapsul në mëngjes dhe një në dark, pas 4 javësh do të shini rezultatet e para. Shambo x është një kombinimi përsosur i lëndëve ushqyese, Glikoproteinat përshpejtojnë rritjen, vitamina B5 rrit dhe regeneron flokun duke i dhenë shkëlqim dhe volum, ekstrakti i melit e ushqen flokun në mineralet e nevojshme, aminoacidet e molës pastrojnë dhe zbusin flokun. Analiza e reklamës, imajin e paracet një vajz të bukur dhe të busqeshur, ndodhet në një vënd e egzotik dhe në mënyrë metaforike mi flok të saj që ndrojnë dy elefant që të regojnë forcen dhe shëndetin e këtyre flokve. Vajza duke të bërë lumëtur me produktin që përdor, i cili aplotëson kënajshëm kërkesën që ajo ka për flokë të shëndetshëm. Më poshtë ndodhet një foto e produktit që reklamohet. Teksti reklamohet dhe foto e produktit ndodhen poshtë imajit të foto së vajzës për të nga të reguar se mesajji publicitar i drejtojt femreve. Në këtë reklam kemi 1. Paracitin realiste të pamje së produktit dhe 2. Përshkrymin e, podru, e produktit më falni bashme të dhënat, mënyra se si produkti përdoret dhe përbërjen e ti. Premtimi me përdorimin e këti produkti do të keni flok të shëndetshëm, Slogani: Një dietë e shëndetshme për flokët tuaj.